Banorët e fshatit Trull të komunës Uroj të rrethit të Kuksit kanë protestuar, pasi si pas tyre një kompani private që ka marrë lejen e shfrytëzimit për hekur nikel, nuk po zbaton në rregullat e punës. Si pas banorëve, kamionet e ngarkuar me hekur nikel kalojnë mes për mes fshatit, ndryshe nga sa ishte parashikuar në fillim, proces për të cilin është ndërtuar edhe një aks tjetër rrugor, por që nuk përdoret nga kompania. Ata janë shprehur se kanë njoftuar të gjitha institucionet për këtë problem, por deri tani askush nuk ka ndërhyrë dhe kompania nuk ka zbatuar asnjë prej kritereve të vendosura, duke lënë në mëshirë të fatit 10 familje të fshatit. Po, ky firma ka dëviju rrugën, është fut mes banorëve, mes shtëpive, pronave toka që kanë, dhe nuk shkon për rrugën ka e ka caktuar nga komuna. Që me banorët, mos kese ma probleme, më këtë rrugë, ku ka një jetën e përditshme. Jo, kompania nuk ka lejen për fshat. E ka rrugën jashtë fshatit pa konflikte. Po ai nuk shkon ta rregulloje dhe ka lënë mes fshatit me forcë. Me forcë me njerëz ndryshëm banorë të zonës. S'na ka lënë gjë pa bune. Plunën po, lloj po, ujë po, makinën kam ble, e kam lënë në pushim. Se s'kam ka dalë. Qarku i Kuksit është i pasur me minerale të shumta metalore, sidomos krom, ku 43% e sipërfaqes totale të rajonit është e pasur me minerale. Nga 930 km2, 96% e saj është e pasur me krom dhe sasia më e madhe gjendet në zonën e Tropojës dhe Kuksit.